Dëshmi të fundit të ekspertëve dhe inspektorve në rastin monstra treguan reguan qarë që rast është i montuar dhe se të akuzuarit janë të pafajshëm. Avokatin mbrojtës Ali Lispajsh deklerojnë në misionin enter në televizionin shenja se pala mbrojtëse më në fund ka arritur të dëshmoj se kjo rast është i montuar dhe se të akuzuarit nuk kanë as lidhje me këtëve për penale. E shtoj se dëshmi e ekspertës që ka bërë ekspertizën e dheut nga Smilkova dhe Vrajimiri u vërtetua të jetë falsifikuar dhe me këtë bje poshtë lithshmëria të akuzuarve me veturën Opel Omega, që është edhe elementi kryesor ku më bështetet akta kuza. Këtu dua të potencoj se në thelë bëhet fjalë për përpunim të ekspertizës e që ka kërkuar ish prokuroria publike Gordana Keshkovska për mes gjykatës i të tues në pjesën e gjoja për shtatjes së veturës Opel Omega, e cila është gjetur në vrajshivirë, ka qenë atje. Kjo me të vërtet la një njollë serioze në dëshmine prokurorisë se Opel Omega ka qenë atje dhe me gjithë këtë, vetëm po dëshmohet ajo që e themi gjatë gjithë kohës se këj rast është i monduar. Nga në tjetër, familjari i disa pre të akuzuarve në këtë rast, Bedri Ajdari, tha në emisionin e se nuk do të kishte kurfar kuptimi a këtë akuzë, po të mos ishte ndërlidhur vetura Opel Omega me rastin. Duke pas parasysh se ne kemi për që në nëndë vite gati rastin, asë një dëshmitar okular që kanë qenë në vend të njarës, si që janë romat, ka qenë një Sasho Lazarevski e disa tjere, dhe në fanë, asë njeri nuk e ka pa veturën që ka qenë në vend të njarës. Mirë po, këtë e kanë ba me deklarat të dhunshme të haki azirit, i cili është dashtë, atyre u ka dashtë një njeri, i cili do, ta, do, të, do, të, do të të thot disa fjalë me dhunë, në nënkërsnimin e likuidimit për, për të dhanë kahje drejtim se gjoja se është gjithë adënëja e Alil Demirit. Duke pas parasysh këtë fakt, e në munges të asë një prove materialet tjetër, ato e kanë lidhë veturën me rastin për vrasin e 12 prillit vitit 2012, kur u vran 5 djemë të ri akuzohen Halil Temiri, Afrim Ismailovic dhe Agim Ismailovic, Fejzi dhe Haki Aziri dhe Samiluda. Seanse haradës për këtë këtiras është saktuar për më 16 të dorë, ndërsa pala mbrojse për e lirimin e të akuzuarve nga të gjitha akuzat.